Sektori turizmit po shfaqet si një lokomotivë e re që pritet të tërheqë me forcë ekonominë e vendit në vitet në vijim. Qeveria po jep vëmendjen e merituar këtij sektori duke konsideruar si një prioritet strategjik. Sipas draft strategjisë kombëtare të turizmit 2024-2030, parashikohet që deri në vitin e fundit të kësaj periudhe të regjistrohen rreth 70 milionë qëndrime në të gjithë strukturat akomoduese të vendit. Një objektiv ambicios duke marrë parasysh se numri i këtij treguesi pritet të rritet me 138% krahasuar me vitin e kaluar. Për të arritur këtë rritje të madhe, është thelbësore që hotelet dhe strukturat e tjera akomoduese të investojnë në zgjerimin e kapaciteteve të tyre. Deri në vitin e kaluar, sipas të dhënave nga draft strategjia kombëtare e turizmit, janë regjistruar rreth 270.000 shtretër. Megjithatë, për të përmbushur kërkesat e ardhshme, parashikohet që deri në vitin 2030 numri i shtretërve të arrijë në 477.000, që do të thotë një rritje prej 76% në vetëm 7 vjet. Ky transferim në sektorin e akomodimit do të kërkojë jo vetëm investime financiare, por edhe një fokus në cilësinë e shërbimeve dhe diversifikimin e ofertave turistike.